E forcojmë besimin tuaj tek spak arrestimet e fundit të Ilir Metës dhe Jurgis Çyrbjes. Përshëndetje. Përshëndetje dhe mëngjes. Pa le, a da çuma të çdronë më atë. Mirë mëngjes. Ai po la sifjal të Saliut. Po Saliu më Saliu i ka vrarë, Saliu. Saliu, Saliu i ka vrarë këta njerëz. Saliu i vrau për pronë, Saliu i vrau nga det, Saliu, Saliu i vrau në fështatën. Saliu më Saliu, ky Sali, ky ka bra, ky mor, ky ka bra. Ky mor, ky është satrapi, satrapi i Shqipërisë. Nuk ka përsa vratë sa një, ku që vratë i së një, ka i së një në 20 janarë. Aj, ma i bravo, aj, aj. A ky mor, ky është shërmbullaj i gjithë shqive në Shqipëri. Do më amërzit me mjesë, ky njeri. Ku që vratë i së një janarë, po përveç e sa një, ku që i vratë? Ku që i vratë në gërdetë? Po ku që i vratë për pronët? Ky mërë, ky ka vra, ky njeri, do të thoshtë që ka vra me dojnë e vetë, pi ka vra në formë tjera, pa ka vra si me pagetë, ka shumë forma për vra si njëzë. Për nga bëjnë, me nga mërëzit në në gjithë. Ky mërë, ky është krinelleri Shqipërizmën. Ky s'ka në në gjohë pa i vra njëzë, s'ka në në gjohë pa i poshë i parëmët. Fletët jetë si për në këpënqeri, halesët jetë. Gjithë ta kjela do rukë, 35 vjetë sa liberishtë. Bashkë vizim netër. Po, për blokun e vizim netër u vranë këtë vezë aty. Po, a për pafshim. A, më në pafshim, okej. Okay. Mirë, shkojmë tek të tjera telefonata, për marë të tjera mendime dhe opinione. Pa humbur kohë, mirë mëgjes, mirë serë dhe telefonata. Mirë mëgjesi. Mirë mëgjes, mirë serë dhe. Cili është mendimi juaj, përsa i përket, cili është mendimi juaj, a e forcojnë besimin tuaj, tek spak arrestimet e fundit? Po, desha të ndaj një opinion dhe unë si gjithë qytetarë tjerë. Pa tjetër. Besimi tek spak është i pa... Lëkundur. Është i pa rritëshëm. Është një besim... Po, një besimi lëkundur. Sepse... Shifët qyshë në arrestimin e Ilir Metës, Ilir Meta duhet ishte arrestu edhe shumë më përpara. Bashkë me bashkëshortën e tij, bashkë me Sali Berishën, këta i kanë bërë ligjet si për vetën e tyre. Kanë lënë hapësira që edhe kur bëjnë dëm, edhe kur bëjnë vrasje, edhe kur bëjnë vjedhje, lejat hapësiren doshën mes, edhe thot nuk e kap këj liqë, nuk e kap e liqë. Shifë dhe Munikën, që del sot dhe thot jam në proces divorci me Ilir Metën. Kja është në fjallë që thot ajo, kja është e pa besushme. Se ku ju shpëton gazetarëve nga njëherë, që thonë bashorti, ajo pri njëherë ish, thot. Këta ne e themi kështu, aji që ka mizën në kësull, aji që ndërën atje. Edhe kjo, këta e banë vetëm për të hunë dhe mendjen, se kjo nuk është e vërtetë. Ata kanë bërë një plan. Kanë bërë një plan. Dhe këtu duhet një hetim. Këtu duhet një hetim nga spaku. Pavarësisht mund të dalë ose mund mos dalë, por kjo nuk është, në 90% nuk është e vërtetë. Këta e bënë një loj. Këta e bënë një loj për shpëtu. Po të kapësh dhe po të marrësh opinionin e njerëzve, të opinionit të gjerë publik, 90% e tyre i limetën Dunburg. 70% të njëzve, të popullësis, Falibrishën e Dunburg. Edhe 20% të popullësis e diramën e Dunburg. Kjo është, po të bënat një sondash, kjo është i limetën i pari, Falibrisha është i dyti, edhe dirama është i treti. E qartë. Mirë, unë të falenderoj, falenderit shumë. Por, spaku... Po, përfundoj. Jo, përfundoj mendimin. Falenderit.